Mirë, do të shkojmë tani drejt për së drejti në Divjak. Ish kryeministri Berisha prezanton atje kandidatin për primaret dhe për zgjedhjet e 14 majit. Ndjekim. Me kreun e tyre janë të sprovuar në aktet e vjedhjes dhe shpërdorimit. Por ata ka një tipart për bashk. Ata për qytetarët nuk duan t'ja din, atyre nuk ja undjen as pak problemi i qytetarëve. Ju garantoj se Aureli dhe të gjithë kandidat e primareve janë dhe do jenë shërbëtor tuaj, janë dhe do jenë menager, drejtus, me transparencën më të madhe të kësaj bashkie dhe të çdo bashkie, se ata në standardet më transparente do përdorin çdo qindark të taksave tuaja apo burimeve tjera për të mbështetur ju, fermat tuaja, biznesin tuaj, ndryshimin, infrastrukturën, pra për një zhvillim të pandërprer të komunitetit dhe të bashkisë. Divjaka është i bashki me specifikat e veta. Ndofta nuk ka një vend tjetër në Shqipëri dhe në Europë që të ketë njerëz më punëtorë se ju. Por nuk ka, loja u themu një por nuk ka një vend tjetër në Shqipëri dhe në Europë që të gëshëtoj në një fushat e saj të cilësisë më të lartë, njerëzit e saj punëtor të palodhur, brigjet mahnitse, rërën mahnitse, lagunën e famshme, pra burime natyrore që përbëjnë një parajsë toksore. Por, çfarë ndodhë në Divjak, çfarë ndodhë në Lushnje, çfarë ndodhë në Firë, në Vlorë dhe kudo? Divjaka, Lushnja, Firi, Vlora, Shqipëria, braktisen, sikur t'ishin tokat mallkuara, vendi mallkuar dhe jo tokat bekuara, vendi bekuar. Në 8 vite, ne sot të gjithë jemi të paksur, më të paksur se kur. Kudo, 1/3 e njerëzve tanë na mungojnë. Kudo, ndjehet shkretim.